Jemi drejt për drejt në fleshin informativ të fundjavës. Zonja dhe zotrin do të nisim më njëherë me informacionet. Unë jam Krist Martiro. Gjykata e posaçme ka vendosur masën e detyrimit paraqitjes ndaj Ilir Beqajt. Krahas kësaj, ish-ministri i Shëndetësisë ndalohet dhe të largohet nga Shqipëria si personën e tim për çështjen e koncesionit sterilizimit. Beqaj tha në një reagim se ka vendosur të mos ankimojë këtë vendim dhe do t'i nënshtrohet me vullnet plot procesit hetimor. Dyshimin se Ilir Beqa ka kryer korrupsion në koncesionin e sterilizimit duket e nshtuar nga prokuria posaçme. Me kërkesë të SPAK, ish-ministri të Shëndetësisë ish hequr e drejta për të dalë jashtë Shqipërisë dhe ndaj tij është caktuar masa shtrënguese detyrimit të paraqitjes si personën në hetim për këtë çështje. Në vazhdim të hetimeve për këtë proces penal me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar vendosi caktimin ndaj personit nën hetim Ilir Beqa. Me detyrë ish-ministri i Shëndetësisë, të masës së sigurimit detyrim paraqitje në policinë gjyqësore dhe ndalimi daljes jashtë shtetit. Ky vendim i gjykatës së posaçme është ekzekutuar nga Byroja Kombëtare e Hetimit dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, ndërsa hetimet për koncesionin e sterilizimit vazhdojnë. Për këtë koncesion të formës së partneritetit publik-privat, SPA ka vendosur prapahekurave i zëvendës ministrin e Shëndetësisë, Klodian Repaj, kundaj të dyve. Rëndon akuza shkeljes së barazisë në tendera dhe korrupsioni funksionarëve të lartë shtetëror. Një grup të strukturuar kriminal me këto fjalë Sali Berisha përshkroi prokurorët e SPAK dhe gjyqtarën e posaçme që e kanë vënë në masën shtrënguese detyrim të paraqitjes, duke lënë kuptohet se as këtë hënaj nuk do të shkojë pranë policisë gjyqësore. Dy ditë nga data për t'u paraqitur pranë policisë gjyqësore si personën hetim për çështjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Sali Berisha e tha qartë se nuk do të zbatojë asnjë vendim, që është në kundërshtim me kushtetutën. Krahas argumentit juridik, lideri i rithemelimit nuk urseu as akuzat, duke i konsideruar prokurorët e SPAK dhe gjyqtarën e posaçme si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Një grup i strukturuar kriminal, i përbër nga një prokuror, ish oficer i policisë famkeqe të sigurimit të shtetit, policisë sekrete të Enver Hoxhës, i përbër nga një gjykatëse, shtojtëse bandave të vendit. Në krye të këtij grupi për Sali Berishën qëndron Edi Rama, për të cilin thotë se është i vetmi person që ka shkelur ligjin në privatizimin e kompleksit Partizani, kohë në të cilën bante detyrën në kryebashkiaku të Tiranës. E firmën e tij për të ndryshuar destinacionin nga teren sportiv në zonë urbanistike, zonë ndërtimi, e bëri ky me valixhe euros këte apo e bëri nase, unë nuk e di, por këte e bërin shkeljet plot të ligjit. Këto qëndrime Berisha i dha gjatë një komunikimi në rrjetet sociale me ndjekësit e tij, ku u përball me pyetjen nëse sulmi ndaj SPAK e bën për të mbrojtur. E bëj këte, jo për vete, ju garantoj. E bëj këte, jo për jam arbër Maltezin, absolutisht, po e bëj për ju si dëshmi e çfarë rreziku të madh përfaqëson Edi Rama. Krahas çështjes me drejtsinë, Berisha të hënën ka dhe aksionin politik, ku ka parlamentuar një reagim të fortë ndaj shumicës në parlament. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi deklaroi se vendet e Ballkanit Perëndimor janë në ndikimin e influencave ruse, por u shpreh se paqja dhe stabiliteti janë të garantuara në kohë sa vendet janë pjesë e NATO-s. Reagimi i ministrit të mbrojtjes erdhi pas deklaratës presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski se Ballkani Perëndimor është në planet ruse për destabilitet. Ka një të vërtet që pas agresionit rus në Ukrainë, situata gjeopolitike, stabiliteti është goditur, kemi një rikthim në atë që nuk e mendonim se do të ndodhte, pra në politikën e zonave të influencës, të luftës konvencionale, që duke sikur nuk do të ndodhte më, por ja që agresioni rus në Ukrainë e risolli, e kjo ka sjellë në vete, si të thashë, edhe tronditje në shumë ekuilibrave, ndërkohë dhe në rajone si Ballkani Perëndimor, ku ka konflikte të fjetura, rrezikun për të rizgjuar këto konflikte. Pra të gjitha këto janë shenja jo të një kërcënimi aq të madh sa që të flisim për një luftë, por gjithsesi na duhet patjetër që të jemi të vëmendshëm.
Rusia reagon me një ton tallës ndaj akuzave të presidentit Ukrainës Zelenski se po tentojnë të arrëzojnë nga pushteti përmes një kryengritje popullore. Na zbuluan planet, ne kishim gati gjithçka, u shpreh me sarkazm numri 2 i Këshillit të Sigurisë Kombëtare Ruse Dmitri Medvedev. Volodymyr Zelenski nuk ka frik nga armët ruse, por nga populli, konkretisht ai Ukrainas. Presidenti rreth të cilit u bashkua vendi në ditën e pushtimit rus, që zotëron ende një mbështetje shumë të lartë në sondazhe, thiri gazetarët në zyrën e ti dhe zbuloj se ishte në dieni të një plani rus dezinformues për të shkaktuar kaos në Ukrainë. Putini po përgatit Majdan 3 për të më larguar mua, nënvizoi Zelenski, duke sqaruar se bëhet fjalë për organizimin e një kryengritje popullore për të arrëzuar atë nga pushteti. Kjo vjen në një kohë kur tensionet mes liderve politik dhe ushtarak të Kievit janë në nivele tepër të larta. Së fundmi, presidenti Ukrainas shkarkoi numrin 2 të shërbimeve të jashtme. Nën kryetari i Këshillit të Sigurimit të Rus, Dmitri Medvedev, përdori sarkazmën për të komentuar deklaratën e presidentit Ukrainas të raportuar nga Bloomberg, sipas të cilit Moska do donte të përçante shoqërinë ukrainase në mënyrë që ta bënte atë të humbiste pushtetin në një operacion të pretenduar dezinformues të quajtur Majdan 3. Dreq, i ngatroi të gjitha letrat, ai na zbuloi planin, përndryshe gjithçka ishte gati, njerëzit e duhur, tonelata armësh dhe humoristët rusë që thrasin gjyshen e shkathët Nuland për të përgatitur ëmbëlsira për demonstruesit e Majdanit, do duhet të rregullojmë përgatitjet operacionale, shkroi Medvedev në rrjetet sociale. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e ligjëroi mbështetjen pa kushte apo kritikat Gjermanisë për luftën e Izraelit në Gaza me peshën e fajit që mbart për Holokaustin. Gjatë një vizite zyrtare në Berlin, Erdogan propozoi një ndërmjetësim të dy fisht për të vendosur paqen mes Izraelit dhe Palestinës. Turqia shkri në akujt me Gjermaninë, por qëndrimet e kundërta mbeten. Ndasin mes kancelarit Olaf Scholz dhe presidentit Recep Tayyip Erdogan e nxori në pa lufta në Gaza. Lideri turk sugjeroi se Gjermania mbështet Izraelin pa kushte për shkak të peshës së fajit që ndjen nga Holokausti. Ne nuk i detyrohemi asgjë Izraelit. Nëse do t'i kishim borxh atëherë, nuk do të ishim në gjendje të flisnim kaq lirshëm. Lindja e mesme ka qenë prej kohësh një rajon me tensione të mëdha. Për shkak se është rajoni ynë fqinj, ne nuk mund të jemi indiferent ndaj asaj që po ndodh atje. Zoti president, nuk është sekret që ne kemi pikpamje të ndryshme, ndonjëherë shumë të ndryshme për konfliktin aktual. Pikërisht për këtë arsye bisedimet tona janë të rëndësishme. Në vizitën e parë në 4 vitet e fundit, Erdogan propozoi ndërmjetësim të përbashkët mes Gjermanisë dhe Turqisë për të vendosur paqe mes Izraelit dhe Palestinës. Zoti Steinmeier do të udhëtoj për në Izrael pas një jave. Unë kam pyetur atë, ju lutem merruni ju me njërën anë, ne me anën tjetër, dhe le të përpiqemi së bashku të sigurojmë këtë armë pushim humanitar. Erdogan tha në fillim të kësaj jave se Izraeli ishte një shtet terrorist që kryente krime lufte dhe gjenocid në Gaza, ndërsa paralajmëroi se shtetit hebre po i vjen fundi, edhe nëse posedon armë bërthamore. Australia akuzon Kinën se ka dëmtuar disa zhytës të ushtrisë saj përmes përdorimit një arme me valë zanore. Incidenti ka ndodhur pranë ujërave të Japonisë. Kina ka përdorur valët zanore në një incident në ujërat ndërkombëtare që rezultoi në lëndime të zhytësve australian. Akuza është lëshuar nga qeveria e shtetit kontinent. Ministri australian i mbrojtjes njoftoi se një luftanie kineze kishte bërë veprime të pasigurta dhe jo profesionale pranë Japonisë në fillim të kësaj jave. Luftania ju afrua një fregate australiane, ndërsa zhytësit po pastronin rrjetat e peshkimit nga helikat e saj, tha ai. Ania kineze më pas lëshoi impulse të rrezikshme zanore, shtoi ministri. Kjo kishte paraqitur një rrezik për sigurinë e zhytësve australian, të cilët u detyruan të dilnin nga uji, nënvizoi ministri i mbrojtjes Richard Marles. Zhytësit pësuan lëndime të lehta që mund të ishin shkaktuar nga valët zanore. Australia pret që të gjitha vendet, përfshirë Kinën, të operojnë ushtritë e tyre në një mënyrë profesionale dhe të sigurt, tha ai. Frigata australiane kishte komunikuar qëllimin e saj për të kryer operacione zhytjeje në kanale normale ndetare dhe duke përdorur sinjale të njohura ndërkombëtarisht, thuhet në deklaratë. Ende nuk ka asnjë koment nga qeveria kineze lidhur me incidentin.
Sipas Komitetit Këshillimor Mjekësor të Zhytjes, një organ me bazë në Londër, nivelet e larta të tingujve në New York mund të shkaktojnë marramendje, dëmtim të dëgjimit ose lëndime të tjera të zhytësit. Incidenti i raportuar ndodhi të martën në zonën ekonomike ekskluzive të Japonisë. Anija australiane po kryen të operacione në mbështetje të zbatimit të sankcioneve të OKB-s, tha zoti Miles, por pa dhënë detaje të tjera. Mira Meksi, Ana Kove, Thomas Frashri dhe Rudina Çupi janë fituesit e çmimeve vjetore të panajirit librit 2023. Ambasada franceze ka vlerësuar veprën e Simone de Beauvoir të Pandarat, përkthyer nga Diana Çuli. Kjo është për librin, jo për autorin. Në qoftë do të ketë prurje një autor, i lutem Zotit, lavdi Zotit, të kemi një autor që të prodhoi 3 vite ose 3 herë radhës një libër i cili të meritojë një çmim të tillë. Gjithsesi puna që keni bërë është e jashtëzakonshme, është një stimul për lexuesin dhe është e vërtetë që ne kur largohemi prej këtij me siguri që do të ketë lexues akoma më të vëmendshëm ndaj librit ton, ndaj produktit ton. Për mua është përkthimi jetës, jam e gëzuar që u dhën ka një herë, se nuk do të ketë një herë të dytë as shkollë përkthimi, siç ishte përkthimi Günter Grassit, është në radhën e CV-së të përkthimeve të mia Nobelisti tretë, po siç duket gjërat e mira kështu janë tre. Fat i madh që dhe vëmendja institucioneve gjermane u drejtua ndaj këtij autori i cili vjen pas 60 vjetësh në Shqip, natyrisht është futur tashmë te klasikët. Ishte sfidë e madhe përkthimi i këtij libri, ndonjëherë edhe me kosto shëndetësore, ma besoni, ishte një përkthim me 5 shisa, jo shumë i thjeshtë, dhe unë dëshiroj shumë që ky libër ose Johona e këtij libri, të cilën kjo juri e nderuar tashmë e vuri edhe më tej në lupën e lexuesve, të përcillet dhe të gjejë sa më shumë lexues. Çmimin që unë konsideroj që libri ka marrë sot është praktikisht çmimi i të qenurit i lexuar. Për mua është dyfish i rëndësishëm edhe për sa i përket faktit që ky çmim merret në një moment të rëndësishëm për mua, sepse visi jo vetëm si autore, por edhe si botuese, dhe pas një heshtjeje institucionale, paçka se librat e mi janë libra letrar në funksion të gjuhës, dhe më tepër që këto janë libra që i shkon një lexuesi në mbështetjet e shkollës për shkak të natyrës së tyre didaktiko-letrare. Përfundojmë këtu me këtë flesh të parë informativ, zonja dhe zotrinë, qëndroni në adysienen, adysienen.com, ndërkohë është dhe faqja internetit që mund t'i gjeni të gjitha dhe më të detajuara. Takojmë pas pak.